E vërtet është që zhvillimi i fundit ishte një ngjarje e trishtueshme dhe vërtet ndjejmë keqardhje të gjithë si qytetarë të kësaj bashkie që duhet të ndodhte një tragjedi e tillë në qytetin tonë. Ne mendojmë që një bashki si Durrësi me të tilla fonde në dispozicion i ka mundësit për të krijuar streha, shtëpia pritse për të pastrehët, apo kushtet të tjera që mos të harrim në të tilla situata. Mendoj që kjo ishte një situatë jashtëzakonshme me të cilën u përballëm të gjithë dhe u gjetëm të papërgatitur ndoshta për ta menaxhuar në mënyrën më të mirë. Shtresat në nevojë janë ato që preken absolutisht të parë dhe më shumë nga çdo fatkeqësi natyrore, sepse kjo është një forcë madhore, për të cilën mendoj që duhet bërë më shumë për t'i parandaluar dhe për t'i planifikuar që në këto projekt buxhete që ne po flasim dhe po diskutojmë. Efektivisht, unë nuk është bërë akoma një takim, besoj që në mbledhjen e ardhshme do të jetë një ndër çështjet për diskutim, për të kuptuar nga kryetari i bashkisë dhe nga administrata e tij se çfarë kanë menduar për të ndryshuar diçka lidhur me përballimin e situatave të tilla. Por edhe nëse nuk do ishim në situata të tilla, ato shtresa, ata njerëz të pastrek kanë për herë nevojë për një mbështetje, për një zgjidhje, për një jetesë më të mirë dhe mendoj që në lidhje me shërbimet sociale që efektivisht ndihmat ekonomike jepen nga bashkia, banesa sociale ofrohen për ata që kanë nevojë, por fakti që ndodhi një tragjedi e tillë do të thotë që nuk kemi arritur ti plotësojmë vërtet nevojat që kjo bashki ka dhe mendoj që ka shumë për të bërë dhe ne kemi detyrimin ndaj qytetarëve kudo që ato janë, qoftë në qytetin e Durrësit dhe në çdo njësi administrative në skajet më të largëta që na rrethojnë, të ndjehen që bashkia është për ta prezente, që në mos nuk ka shërbimin t'ja u çojë atje ku ata janë, duhet të ketë këtu qendra të ngritura për t'i pritur në çdo rast, në çdo emergjencë dhe besoj që kjo është diçka që duhet të ndryshojë së shpejti. Ai si te kristoli këtu do ta them mos e kratë, këtu është akoma më dëmshme.